nuk përmbahet me të shpërthen ashpër ndaj komentuesit sa ordiner. Ilir Meta po shfaqet shumë aktiv në rrjetet sociale këto kohë, por përveç marrëzive që poston ai duket dhe nervoz, madje ka nisur bënde share me komentuesit. Në një postim të mbrëmshëm, Meta uronte një të ri të partisë së vet për ditën e lindjes. Një komentuese ka uruar Metën që të mos gëzojë ndonjëherë në familjen e vet dhe aq i është dashur që ky i fundit të shpërthejë ndaj tij. Sa ordiner patronazhist që nke ti o flisir, ju përgjigj Ilir Meta komentuesit.